e vërteta ime. Histori reale nga jetë të ndryshuara. Eksperienca të ndryshme, por të gjitha kanë një pikë të përbashkët. Se kur Krishti bëhet pjesë e jetës sonë, asgjë nuk është më e njëjtë. Një program inkurajues që prek dhe drejton çdo njeri që me zemër kërkon të vërtetën. Do ta njihni të vërtetën, dhe vërteta do t'ju bëjë të lirë.